Të hënë në shkollat filore dhe të mesmet e Kosovës pritet rifillimi i vitit shkollor me smasash për frenimin e zgjerimit të pandemisë COVID-19. Ministria e Arsimit tha se nga hëna do të fillojë mësimin një grupi nxënësve që do të pasohet me grupin tjetër pas një jave në mënyrë që të shmangën grumbullimet e mëdha. Mësimi do të mbahet me orar të shkurtuar dhe i ndarë në klasa me nga 20 nxënës për të mbajtur distancën fizike ndërmjet tyre. Ministri i Arsimit Ram Lika i tha se pjesa dërmuese e shkollave janë të gatshme për të filluar vitin e ri dhe se janë bërë përgatitjet mbështetur në udhëzimet e institucioneve shëndetësore. Janë pastruar dhe dezinfektuar shkollat dhe janë vendosur udhëzimet se si të sillen në shkollë në kushte pandemie. Është hartuar udhëzuesi për përgjithshëm për organizimin e fillimit të vitit të ri shkollor 2020-2021 me 3 skenar. Është përgatitur plani për mësimin master plani për mësimin, i cili është miratuar me një vendim të posaçëm nga qeveria e Republikës së Kosovës me një buxhet shtesë për 12.5 milionë euro. Është hartuar protokolli reagimi ndaj pandemisë që përcakton qartë mënyrën e reagimit të menaxhimentit, personelit të shkollave dhe DKA-ve në rast të paraqitje të raste të infektimit individual ose grupor të nxënësve dhe të personelit të shkollave gjatë zbatimit të procesit mësimor. Sipas vendimit, të gjithë nxënësit dhe mësimdhënësit janë të detyruar të mbajnë maska gjatë orarit të mësimit. Ministri i Shëndetësisë Armand Cema i bëri thirrje për bashkëpunim të ndërsjellë ndërmjet prindërve dhe institucioneve për të mbajtur nën kontroll situatën me pandeminë pas hapjes së shkollave. Kjo do të na ndihmojë që ta menaxhojmë situatën dhe mos të kemi problematika në ecjen tonë dhe menaxhimin e përditshëm që e bëjmë si Ministri i Shëndetësisë. Por një herit, me lejoni që të theksoj që ne do të jemi shumë strikt në vlerësimin e masave udhëzuese dhe protokollave për të ngritur disiplinë dhe për të arritur shëndetin e fëmijëve dhe të mësimdhënësve, por edhe të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ai tha se do të rritet edhe numri inspektorëve sanitar për të vëzhguar procesin mësimor. Ndërsa drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, Nasir Ramadani, tha se përgatitjet e institucioneve dhe situata më mirë epidemike ka krijuar mundësi për të filluar mësimi. Pra, këto para përgatitje, të cilët shumica kanë pasur më dyshje se nuk do të mund të bëheshin, ja që kemi mbrin këtë ditë, kur po e shpallim se nesër do t'i hapim shkollat dhe se jemi të gatshëm dhe se të gjitha shkollat, të gjitha departamentet e arsimit në komuna dhe Ministria e Arsimit kanë marrë përgjegjësinë duke përgatitur në detaje të gjitha parakushtet për një hapje sa më të mirë. Në mesin e muajit mars, autoritetet mbyllën shkollat në Kosovë pas shfaqjes së pandemisë COVID-19. I gjithë procesi mësimor është zhvilluar nëpërmjet transmetimit të mësimeve në distancë në dy kanale televizionit shtetëror dhe në dy platforma në internet. Autoritetet thonë se janë përgatitur skenar të ndryshëm për mbajtjen e procesit mësimor në vend, e të cilat do të varen nga situata me koronavirus. Për Zërin e Amerikës, Leonat Sheju, Prishtinë.